Astrid Avdyla i akuzuar nga SPAK për trafik droge dhe i përfshirë në dosjen 339 për shitblerjen e votave në qarkun e Durrësit, është liruar nga qelia. I njohur si i forti Shqiakut, Avdyla së bashku me Jasin Kalën dhe Fatos Llavdiun u lan të lirë nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, me arsyetimin se kanë tejkaluar afatet procedurale me 12 muaj në qelitë e paraburgimit. Por kush është Astrid Avdylaj? Emri i tij do të lakohej në një prej hetimeve më të bujshme të viteve të fundit, konkretisht në atë të dosjes 339. I arrestuar në kuadër të operacionit të vitit 2018, i koduar si Volvo 4 për laboratorin e kokainës që u gjet në Has. Po në kuadër të këtij operacioni, u arrestuan dhe vëllezërit e tij, kushuriri i parë i tyre dhe mbi 20 anëtar të bandës me akuzën e trafikut të heroinës në Shqipëri dhe në Gjermani. Gjithashtu, po si pjesë e kësaj dosje, Avdyla i doli dhe në disa biseda telefonike që kishte kryer me ish-kryebashkiakun e Durrësit, Vangjush Dako, me qëllim mbështetjen e Partisë Socialiste në fushatën zgjedhore të vitit 2017. Megjithatë, emri i Astrid Avdylajt nuk ishte i padëgjuar më parë për drejtësinë, pasi që prej vitit 1990, ai ishte i dyshuar si i përfshirë në trafikun e drograve të forta, si edhe në prostitucion. Në vitin 1996, Avdyla ka ekzekutuar edhe një person në Shijak. Për këtë vrasje, Avdyla është dënuar 12 vite burg, nga të cilat kreu vetëm 9 vite, pasi u ekzaminua me depresion dhe tentativa vetvrasëse. Astrid Avdyla konsiderohet si një nga krerët e grupit kriminal Avdyla, subjekti operacionit Forca e Ligjit dhe dyshuar si i përfshirë në një sër ngjarjesh kriminale në zonën e Shijakut.